Interesant. Kur asë njëherë nuk ka ndodhë që ato më marshua që mu gjelozin. Asë njëherë. Okay. Edhe këtu e vërtetoj edhe shë se qëfar vajzat mira jënë, sepse se cila adin ku e koa venin e vetë. Nice. Kur njëherë nuk më kanë po. Kur s'ma kanë shua gjelozin. Unë veç du që ne këto pak femra që jemi në sport, me votu njëra tjetërën, jo në atë aspektin shkova votova, futa votën, se svarës qëtiti për njëve, po e the me metaforë. Sepse çdo vot ose çdo mendim kundër njëra tjetrës është vot kundër njëra tjetrës. Se ne duhet me votu me pas sa më shumë femra në gazetari sportive. Po unë kam një kritikë dhe kam një problem shumë të madh që redaksit në Kosovë i përdorin femrat vetë sa për estetik. Do të thotë duhet me pas më shumë gazetare femra, paneliste femra, që bëjnë gazetari hulumtuese dhe jo vetëm me dalë me ti bot 3-4 pyetje.